Si të duket ty që po e menaxhon famën Gjesti ose si kanë menaxhuar famën fitues të tjerë të Big Brotherit, të Egla, Luiz, Ilir? Po. Atëherë për Gjestin unë kam shprehur edhe në daljet e mia publike që kam folur për Big Brotherin si vjet. Gjesti për mua, pavarësisht lojës së tij që shumë njerëz kanë qenë dakord ose jo me të, është një showman i vërtetë. Është një produkt. Është një produkt shumë ndryshe nga çfarë është parë më përpara në Big Brother dhe mënyra se si ai trajtonte çdo gjë në atë shtëpi, duke filluar që nga kamerat, personazhet e tjerë që ishin brenda, ishte më vërtet që ai donte të bënte një show të vërtetë, domethënë, përderisa kishte ardhur me atë idenë për mendimin tim që do ta fitonte dhe e fitoi. Fama që vjen nga Big Brother, mendoj se shumë personazhe ndihen pak të vënë kështu në spotlight me një herë, pavarësisht se mund të kem pas famë përpara. Dhe mendoj unë, sipas punës që kam bërë deri më sot dhe me personazhe jashtë, që është pak jo e mirë menaxhuar. Po të marrim rastin e Gjestit, me sa mora vesh, shumë shpejt sot ndoshta ka një koncertin e parë, shfaqjen e tij të parë publike, që unë nëse do isha menaxherja e Gjestit, do kisha sugjeruar që të merrte pak kohë për veten e tij, të mblidhte mendimet në kokë dhe çdo gjë dhe pastaj të rishfaqej sërish në publik. Po mos ndoshta se ka të tjerë që mendojnë që duhet shfrytzuar momenti. Po, momenti duhet shfrytzuar, por po të marrim dhe personazhe për shembull dhe më përpara, mendoj se Luizi bëri të njëjtën gjë, që direkt mbas Big Brother shumë të shpejt, domethënë, dhe direkt mbas asaj bumi dhe ulja ishte po e të njëjtit nivel. Mendoj se mbas Big Brotherit nuk është se kemi dëgjuar, mbasi mbaruan ato 6-7-8 muaj, gjithë koncertet e verës dhe këto, nuk mendoj se kemi dëgjuar të njëjtën bum nga ai artist dhe mendoj se ai është një artist shumë i vlerësuar për publikun shqiptar. Kjo ndoshta erdhi pikërisht sepse u nxitua pak, do të thoja, në gjithë atë projektin e vet që bëri mbas Big Brotherit. Të njëjtën gjë mendon edhe për Gjestin, pra e ka pak të nxituar këtë gjë, thua.